Më është thënë që të jap dorëheqjen me arsyen sepse ju nuk keni punuar për ne, nuk keni votuar për ne. Është totalisht sulm politik, gjitha argumentet e tyre ligjore që japin nuk qëndrojnë. Zoti Ndreu, unë jam Matilda, jam gazetare nga emisioni Piranjat. Doja t'ju pyesja, sa e drejtë është të hiqni nga puna një specialiste biblioteke me eksperiencë 24 vjeçare dhe të mendoni ta çoni në Ungri? Bën kërkesë me shkrim postë. Jam kurioze si ju ka lindur kjo ide. Ungreja është të mëna territorit bashkisë. Keni qenë ndonjëherë? Ungreja është po aq e respektuar. Mund shkon, jo mund shkon atje? Po sigurisht unë shkoj shpesh. Po absurdi është se përgjithsi ka bërë kërkesë për saftun në qendër. Do t'i ndrejë pse frikërisht zonja Lula? Zoti Ndreu, mos vështyni, keni qytetarinë të përgjigjeni. Zoti kryetar, është më e drejtë pranoni që kjo është një akmarrje ndaj vajzës së saj se sa t'largoni në këtë mënyrë. Keni qytetarinë të përgjigjeni. Zoti Ndreu. Ja Zoti Ndreu pra, largohet me makinë dhe nuk jep një përgjigje. E gjitha kjo është vetëm për shkak të aktivizimit të vajzës në politikë. Për këtë 100%